përshëndetjet dashur miq. Kohët jetojmë sot janë kohë të vështira. E ajo që është e rëndësishme në kohët e vështira ka të bëjë me marrjen e vendimeve të duhura. Pikërisht në kohët e tilla pyetjet janë të mëdha. Por, ndërsa bëhemi gati për të dalë nga karantinimi i gjatë, njëkohësisht le të marrim vendimin për të bërë analizën e jetrave tona. Për të bërë analizën e dëmeve apo pasojave frymore apo fizike që kanë ndodhur në ne, në familjet tona, në bizneset tona dhe pse jo edhe në kishën tonë. E për të i dashur, ne kemi kaluar nga lukina në lukinë. Kemi kaluar nga lukina e së vdekjes në lukinën e lotëve, nga lukina e lotëve kemi kaluar në lukinën e betejave, e ja të kemi sot në atë që quhet lukina e vendimeve. Pra, ka një vend ku ne duhet ndalojmë me qëllim që të shikojmë përpara duke marrë vendimet, jo nga mendja jonë, por vendimet që vijnë prej së lartë. Vendimet që do të marrin do të shërbejnë si tabela në udhëtimin ton të jetës së besimit. Dhe jo vetëm kaq, ato do të tregojnë gjithashtu destinacionin ku ne do të mbrim. Fjala e Perëndisë thotë që pavarësisht situatave dhe betejave në të cilat ne mund të jemi, Perëndia është gjithmonë në kontrollin e tyre. Romakët 8:28 thotë që ai do të bëjë që gjithçka të bashkëveprojë për mirë. Për ata që janë thirrur sipas emrit të tij dhe qëllimit të tij. E vlezër motra kjo do të thotë që Perëndia ka të qartë një gjë që ne kalojmë përmes betejave. Por ai është duke premtuar që pavarësisht betejave nëpër të cilën ne po kalojmë apo ne hyjmë, Perëndia nuk është indiferent ndaj nesh. Ai thotë që unë kam një plan. Unë do të marr nga gjithçka që do të vijë në jetën tënde dhe do të krijoj diçka që do të jetë e sigurt për ju, do të jetë një bekim për secilin prej jush, do të jetë për forcimin tuaj edhe për ndërtimin e karaktereve tuaj. Dikush në një situatë tillë mund të ketë kaluar në përmendje të mëdha. Dikush mund të ketë humbur punën, ndoshta dikush tjetër mund të jetë gjendur në sfidën e dëmtimit të përsisë të biznesit tij. Ndoshta dikush tjetër mund të jetë sfiduar në shëndetin e tij. Ndoshta dikush mund të jetë dëmtuar në marrëdhënien e tij bashkëkore. Çështja është që në një situatë të tillë mund të jemi kapur apo kapluar nga lodhët, nga dëshpërimi, nga dhimbja, ose mund të ngrihemi mbi këtë situatë, duke i mbajtur sytë lart tek Perëndia që të pushtetshëm për të vazhduar udhëtimin tonë. Ajo që është e qartë ka të bëjë me plagë. Gjatë çdo beteje, ne e dimë që mund të marrim plagë më të ndryshme. Ashtu sikur se janë ato plagët e aksidenteve. Sa më e thellë të jetë plaga, aq më e vështirë do të jetë mbyllja e saj. Por një gjë dim, sado e vogël ose e madhe plaga të jetë, do të lë atë shenjë që quhet ndryshe cicatrice. Edhe këto shenja nga njerë ne përpiqemi që t'i fshejmë, sidomos kur janë në pjesët e dukshme tonë. Kur në thellë, çdo shenjë ka në vetë vete historinë e saj. Ka historinë e krijimit saj, por ka historinë e shërimit saj. Çdo shenjë na tregon se ka pasur një kohë dhimbje, po ka qenë dhe një kohë gëzimi kur jemi çliruar prej saj. Ne duhet gjithashtu të mos i shikojmë këto shenja që koha ka lënë, që betejat kanë lënë, me thjesht me dëmshuri, por njëkohësisht të shikojmë si një fakt që Perëndia ka qenë prezent në kohën e dhimbjeve tona dhe ka qenë autor i shërimeve tona. Plagët mund të jenë nga më të ndryshme. Historitë mund të jenë nga më të ndryshme. Por një gjë tjetër, që dhe se qitëm prej tyre, Perëndia ka qenë me ne. Të dashurmi, shoqëria njerëzore ka gjetur vetveten në beteja kohë pas kohë. Historianët thonë që në 4000 vitet e fundit të kësaj shoqërie njerëzore, vetëm 200 vite ka qenë vite pakje.
E kur ata futen në thellësitë e këtyre 200 vitëve, përsëri thonë që nuk ka qenë një pagë absolute, por në thellë ka qenë një përgatitje për betejat e tjera. Prandaj një herë duket ironike kur thonë luftoj për pagë. Ka vetëm një pagë. Edhe kjo është pagë që Perëndia na siguron. Në fjallën e ti, Jezusi në librin e në ungjillin, si pas Gjoni kapitulli 14, vargu 27, bën një premtim që është mrekullueshëm edhe është si një muzikë për veshët e secilit prej nesh. Kur gjithmonë proklamohet beteja dhe lufta me këtë shoqëri, kur ne na thuhet që ndërsa po mbaron një betejë me Covidin, bëni gati se në vjeshtë fillon beteja tjetër, edhe duket sikur shkojmë nga një betejë në një betejë tjetër, Jezus i thotë, unë po ju jap paqen. Po ju jap paqen time, jo si bota ja u jep. Është kaq e rëndësishme kjo deklaratë që vjen nga biri i Perëndis. Pasi është i vetmi oaz në betejat e mëdha të jetës, ku ne mund të freskohemi, ku ne mund të gjejmë energjinë për të vazhduar përpara. Kjo lloj pagje nuk ka të bëjë fare me betejat, nuk ka të bëjë me situatat në cilat ne mund të ndodhemi. Kjo është pagja që nga një herë na çon në nivelin ku mund të themi atë gjë që Pali tha. Është pagja që ka përsen çdo njeri. Nuk e di sa prej nesh janë në gjendje të kuptojnë një pagje të dimensioneve të tilla. Por kjo pagje në thellë është një apel i madh. Është një apel që na tregon që Perëndia është besnik. Është apeli që Perëndia është i mirë. Është i kaqëm për të siguruar për secilin prej nesh. Është Perëndia që mbron, është Perëndia që bekon. Kur ai proklamon paqen që vjen prej tij, është duke thënë secilën nga ato që përmendëm pak më lart. E në kishën rilindja, 3-4 vite më parë, ne patëm mundësin që të përjetoni këtë koncept pake në jetën e një motre, e cila ndërsa ishte në spitalin onkologjik, një ditë për para largimit nga kjo jetë. Ndërsa e vizitua, kërkoj një gjë, të këndonim së bashku një këngë adhurimi e lavdërimi për Perëndinë. Domethënia e gjithë kësaj beteje të madhe ishte e mbyllur në atë që quhej paqja e Perëndisë. Ishte një grua që kishte nënshkruar paqen me Perëndinë dhe përjetonte tashmë paqen e Perëndisë në mes të betejës së madhe të jetës. E gjithë qenia e saj ishte duke thënë, unë e lavdëroj Perëndinë, pavarësisht situatës në të cilën jam. E gjithë qenia e saj thoshte, unë jam falënderuese Perëndisë. Edhe kjo më kujtonte, e më kujton gjithashtu, fjalët e apostullit Paul, kur tha, për mua jetuarit është Krishti, të vdekurit fitim. Natyrisht, ne kuptojmë që këtyre betejave të përditshme nuk mund t'i shpëtoj askush. Kur ne erdhëm në besim, Perëndia nuk ka bërë premtimin se ju nuk do t'jeni më në asnjë betejë, për shkak të besimit tuaj, por përkundërse. Perëndia na thotë edhe pse do t'jeni në betejë, unë do t'jem në secilën prej tyre, bashkë me ju. Edhe kjo do t'jetë paqja që Perëndia siguron për ne. Kohë dhe fundi ka marrë mesazhe nga njerëzit e kishës. E shumë prej tyre ka qenë shprehje e betejave në për cilët ato kalojnë. Kujtoj se si një motër më çoi një mesazh, është një motër që e vërtetë aq më ka inkurajuar shumë me mënyrën se si ajo përballet me problemet shëndetësore të saj. Se si ka ditur të lëviz përmes ujrave edhe përmes situatave, përmes dhimbjeve, duke i mbajtur sy tek Zoti. Por një ditë mesazhi i saj ishte ky. Nuk di çfarë do të ndodhë me mua,
Gjendja ime është te para rënduar. Dhe nuk jam në gjendje të kuptoj përse Perëndia nuk po ndërhyn. Edhe e vërteta e kësaj është që nga njerë ne nuk e kuptojmë pse Perëndia jo vetëm lejon, por nuk ndërhyn. Por një kjo është pikë e sigurt për çdo person. Edhe kjo ishte përgjigje që unë i dërgova. Nuk di ç'të them në lidhje me situatën tënde, por di një gjë. Perëndia është me ty dhe ne jemi bashkë me ty në lutje. E vlezë dhe modra, pak ditë më vonë, mora një tjetër mesazh për saj. Edhe mesazhi ishte ky. I mbushur plot me optimizëm, plot me psi. Perëndia e kishte zbuluar vetveten gjatë kohës së dhimbjeve të saj. Edhe ndoshta shërimi nuk ka ndodhur plotësisht, por një gjë kishte ndodhur. Paqja e Perëndis tashmë ishte vendosur në të. Dhe zë moda unë e imi kaluar, se cili prej nesh, po kalon në kohët e zjarë. Disa mund të kënë këtë temperaturë zjarë më të darë, e disa të tjerë ndoshta më të ullën, por një kjo është e sigur, çdo njeri prej nesh, po kalon në kohët e tjela. Dhe kohët e tjela kanë si, në kohët e tjela kanë si gjithashtu, marja e vendimit. Do të ajke që këmë së bashku nga historia e Davidit. Davidi së bashku me 600 trimët e ti ka shkuar për të marrë pjesë në një betejë që do Filistejt do të bëjnë kundër Judenë. Tani ne e dim që Davidi vetë është Judenë. Kështu që Filistejt mendojnë që Davidi nuk do të ishte bashkë me ta në betejë, sepse ndoshta mund të bashkohej me hebrejët e të ngrihej kundër tyre. Kështu që i kërkuan Davidit të largohej. Davidi me 600 trimët e ti u kthye në qytetin e tij. Në Ciklag. Ciklag do të thotë vendi i shtypjes mendore, është vendi që për shkak të presionit del ajo që është brenda te. Është e mrekullueshme se ajo që flitet tek Ciklagu, Jakobi e përmend në librin e tij, kapitullin e parë, vargu 3, ku thotë: O vëllezërit e mi, gëzoni dhe ngazëlloni kur jeni në sprova nga më të ndryshme. Sepse sprova do të zbuloj njëkohësisht atë që është brenda nesh. Në thelb, Ciklagu është vendi frymor ku ne gjejmë veten kur vin trusnit. Kur situata, kohët e vështira deri në skarë na vendosin përballë një zgjedhje të vrapojmë për t'u larguar atyre apo të vrapojmë në drejtim të Perëndis. Ndërsa Davidit kthehet në qytet, tashmë Amalekitët kanë qenë përpara tij. Kanë marrë gjithçka. Kanë marrë batin, kanë marrë fëmijët edhe bashkëshortet e tyre. Është e jashtëzakonshme për mendje njerëzore të imagjinoj 600 burra trima të cilët vajtohen për shkak të humbjeve të tyre. Çështja është kjo. Davidi në moment të caktuar vendos që ndërsa të tjerët janë fokusuar tek lotët, tek dhimbja, tek humbja, Davidi zgjedh të fokusohet tek Perëndia i qartë. Kjo është pyetja. Ku fokusohemi ne në kohët e vështirësive, në kohët e lotëve, në kohët e dhimbjeve, e në kohët e humbjeve të mëdha, në kohët e dështimeve tona? A fokusohemi e kjo rëmje, apo një ngrënë sytë darë për të parë nga Perëndia. Dhe, kur të gjithë në kohë të tilla, i dorëzohen dhimbjes, Davidi ju dorëzoa Perëndis. Dhe thuhet, dhe Davidi e gjeti forcën e ti të Zotit. Dhe zë modra, kur situatet janë të tilla, aty është vendi ku ne mund gjejmë forcën tonë. Letë qikojmë me kujdes, se që në thotë fjala e Perëndis. Ndërsa, Davidi kërkon Perëndin, edhe Perëndin i kërkon vendimin për të ndjekur Amalekitët apo jo. Është pikërisht në luginën e vendimit. Edhe Perëndia i tregon që mund t'i arrijë ata. Është interesant. Nuk është se gratë apo fëmijët kishin GPS me vete, por tjetër se nga kishin shkuar Amalekitët. Por është Perëndia që do të drejtojë shtegun edhe udhën e daljes
edhe arritjes sa malekive. Ajo që të bëm përshtybe është e lidhur me vargun 39, 18-19 të librit pas Samuelit. Thuaj që Davidi i arriti amalekive dhe mori gjithçka. Morën gratë, fëmijë, paktit dhe gjithçka. Dhe madje morën edhe ato që u përkisin amalekive. Është kaq, domethënse kjo histori dhe ky moment. Dhe zemëndra nuk, pavarësisht se çfarë mund këtë vjedhur amalekitët ta, çfarë mund këtë grapitur koha dhe situata e këtyre ditëve. Një gjetur të bëjmë si kurse Davidi, të marim vendimin për të këthyër dhe për të marë sërish ato që amalekitët ta në kam vjedhur. Edhe ne edhim se çfarë mund këtë vjedhur. E di që ne ka vjedhur paqen, sigurin, gëzimin, besimin e patundur të Perëndia, ne ka vjedhur ëndra tona. Pra ne e shkruar për të ngritur, e për thënë që unë nuk mund të lejoj paqen të vjedhet prej teje, sepse paqja ime e qëndron në Krishtin. Edhe nuk unë besoj në sigurinë e Perëndis, që është e palevizshme, sepse Perëndia është besnik. Unë gjithashtu nuk do të lejoj që armiku i Perëndis të më vjedhë gëzimin e udhëtimit të jetës edhe të udhëtimit të besimit. Dhe zemodra është koha për të marë sërish ato gjëra që armiku ne ka marë. Është koha për të vazhduar edhe për të ecur me ëndrën të cilën kemi pasur për para kohës së shkrimit. Vendimi që ata morën, jo vetëm bëri kompensimi e gjërave të humbura, por thue që Davidi mori për te saj. Kur ne ndjekim vendimin e Perëndis, Perëndia është me ne për të bekuar për te saj që ne vendojmë. Prandaj është kaq e rëndësishme të qëndrojmë në luginën e lotëve, apo të kalojmë në luginën e marrjes së vendimeve. Ne mund të zgjedhim që të qëndrojmë në shtëpinë tonë edhe të presim humbje pas humbje, ose të rendim tek Perëndia drejt vendit të shpëtimit. Kujtoni një moment se pavarësisht se çfarë mund kemi humbur, një gjë nuk e kemi humbur. Nuk kemi humbur Perëndinë. Fjala Perëndisë thotë që ai do të jetë përgjithmonë me ne. Fjale për ndisë të kja dashuria ti kur nuk mbaron. Fjale për ndisë në thot gjithashtu, se për ndije gjallë kujdeset për shërbëtorët e ti. Në qofë se ne do i lexojmë librin e Romakve, kapitulli 8, vargu 31 e deri në fund, fletë për himin e fitores, edhe gjithçka është e lidhur me ne edhe me për ndi, që thot se për ndija është gjithmonë me ne. Asgjës mund të ndaj nga dashuria e ti. As lartësi, as thellësi, as në një krijesë tjetër, vëllezër dhe motra, leta dëgjojmë me vëmendje fjalën e Zotit, edhe leta lexojmë me kujdes fjalën e ti. Perëndia thotë, asgjë nuk mund të ndaj nga dashuria ime. Çfarë do që të kesh humbur, çfarë do. Nëse qëndron fort tek Perëndia, është Perëndia ai që kompenson humbjet e tua. Kujtoni Jobin. Kujtoni se si Jobi kaloi humbje pas humbje. Madje në një moment të caktuar, humbi edhe besimin e bashkëshortes së tij tek Perëndia, por vetë nuk lëvizi. Edhe Perëndia në kohën e dur restauroi plotësisht Jobin. E fjalët e Jobit në librin e tij, kapitulli 42, vargu 5, janë në mentale. Jobi thot, deri tani, veshët e mi kishin të gjuar, por tani sytë e mi të pa. Dhe se modra kur ne kalojmë në kohën e stuiz dhe Perëndia është me ne, shojmë dimensionin tjetër të kësaj marrëdhënie me Perëndin. Kujtoni ja jeni, sa për e nesh nuk bajnë mënë kreun e sinagogës, që në një moment saktuar, vajza e ti e vetme, 12 vjeçare, është në shtratin e vdekjes. Por Jairi nuk qëndron aty për plotësua elementet zakonor
Për të pritur derisa vajza e titit të shkirë, për ndërsa dhe gjonë që Jezusi po kalon, rrenë për të takuarët. Aja që më bëmë me të vërtet përshqybi me Jairin, është fakti se Jairi nuk i drejtohet Jezusit që fitohet të lutën, bëj një lutje për vajzën time dhe ndoshta ajo shëron. Por Jairi ngul këndë i thot, eja në shtëpinë time, eja në situatën time, eja në vindjen time, eja me mua, edhe Jezusi e nderoj, edhe Jezusi u knaq me këtë kërkesë të Jairi. Jairi nuk po kërkon të thjesht qlirimin e vajzës ti. Jairi po kërkon të që Jezusi të vinte në të. Dhe zë mëllë dhe të kemi parasysh një. Ka rase kur ne lutemi të Perëndia, a parë Perëndis, dhe i themi, Perëndi, unë jam në një situatë vështirë, të lutem më qlirova kjo situatë. Të lutem ndryshoj këtë rrethan, të lutem lëviz këtë person, i cili po më nxjerr jetën. Por Perëndia është më i kënaqur në qoftë se ne i themi, Perëndi, unë jam në një situatë të tillë, por unë lutem që ti të vish në këtë situatë. Unë jam duke kaluar përmes sfidash, por unë lutem që ti të jesh me mua bashkë me këtë për gjatë kësaj sfide. Dhe kur ne i themi Perëndis, eja në futu, në situatën ti, jemi duke u bashkuar një me Jairin. Jairi i tha Jezusit, eja në shtëpinë time, eja në situatën time, në sfidën time, në dhimbjen time. Eja në humbjet e mia, eja në përleshjen time. Edhe Jezusi shkoi me ta. Pra kjo është e rëndësishme. A jemi thjesht duke thënë Perëndis, Perëndi më qliron nga situata, apo jemi duke thënë Perëndi, të lutem, përfshiu në situatën time. Dhe kur Jezusi i përfshije, ai ndryshon rrethana, por njëkohësisht është koha e rindërtimit tënd, apo e ndërtimit tënd për një dimension të tillë. Për një dimension të rinë, sepse tashmë ke qenë bashkë me Perëndin përmes studimit. Dhe është interesant emri Jair. Jair do të i ndriçuar nga Jehova. Dhe unë lutem që me të vërtet, ndërsa jemi në situata të tilla, ne kemi nevojë që të ndriçohemi nga Jehova Jair, nga Zoti që furnizon, me vendimin e tuaj në një kohë të tillë, edhe në një situatë të tillë. Një gjë duhet kemi qartë, edhe ajo gjë duhet që kemi qartë, ka të bëjë me faktin se Perëndia është në kontroll. Edhe është në kontroll, jo vetëm, është në kontroll, jo vetëm të rrethanave tona, por është në kontroll edhe të armikut tëm, të armikut tonë. Edhe tonë, sigurisht, sepse se cili prej nesh ka armik të vetë. Do dojë që qikojmë së bashku një moment të rëndësishë nga fjada e Isaijës, kapitulli 23, vargu 2, që thotë. Kur të kalosh për majsuirave, unë do t'jemi me ty. Kur të kalosh lumin, nuk të të mbytin, sepse unë jam me ty. Kur të ecësh në përzjarë, nuk të të digjesh dhe flaga nuk të të konsumoj, sepse unë jam me ty. A i Perëndia është duke thënë, sfida do të vijë. Do ketë vështirësi, por refreni nuk do t'jetë njësi, refreni do t'jetë njëri, cila do t'jo sfida, unë do t'jetë me ty. Do dojë që t'fudemi për parë nga historia e Shadrak, Meshak dhe Abednegos, ja shokët e Danielit, por të cilë në një moment caktuar jetës tyre, unë dodhën për parë një zjarë të vërtet. I duhet të merrin vendimin për t'adhuruar statujën e mbretit në Nebukadnezar, a ose ta refuzonin atë. Por refuzimi nuk ishte thjesht nuk dua. Refuzimi ishte çmimin e jetës. Kishte mundësi për një kompromis. Nebukadnezari i thirrë të tre dhe i thanë, nëse ju do të përuleni për para kësaj statuje, në kohën që borit do të pije, atëhere jeta ju është e falur. Por as Shadrak, Meshak dhe Abednego nuk negocionin kur vinte puna për Perëndinë e tyre. Por për kundrazi, edhe pse betejë është e madhe, edhe pse zjarri gëlonte për para syve të tyre, ata i thanë, ombre, ne dim një gjë, që Perëndia ynë do të na qlirojë nga ky zjarr. A e kuptohet,
Ti toje një Bukadnezari, i cili para fjalëve të tyre kishte thënë që nuk ka perëndi që mund t'ju çlirojë nga duart e mia, ishte ta sfidoj atë. E në zemërimin e sipër, ai urdhëroi që zjarri të ndizej 7 herë, do bëj 7 herë një kohë. Dëgjoni me kujdes, nëse ata fillimisht shpallën besimin e tyre se Perëndia do të ishte me ta në zjarr. Ajo që vjen më pas është edhe më e fuqishme. Sepse ata i thanë Nebukadnezarit, por edhe sikur të mos ndodhi ajo që ne mendojmë, përsëri, edhe sikur në këto betejë, gjithçka për ne të jetë humbje në sytë e mbretit, ne jemi fitimtarë në sytë e Perëndisë. Sepse ata ishin duke thënë, mbret pavarësisht asaj që do të ndodhi me jetën tonë, pavarësisht zjarrit në për cilën ne të kalojmë, pavarësisht dhimbjeve që po vinë për para nesh, ne shpallim se nuk do të adhurojmë Perëndi tjetër, përveç Perëndisë që. E si me ndoni, si është ndjerë Perëndia, kur ka parë këta tre të ri, që jo vetëm shpallë se Perëndia do i çliroje, por edhe nëse nuk do të çliroheshin për ti, përsëri, ato do të vazhdonin të besonin në Perëndinë e gjallë. Edhe, dërsa i hodhën në furën e zjarrit, e i lidhën për para se ti lidhën e të, në një zjarë që vrau magje, persone që po i shtynin ata drejt zjarrit, mbreti Nebukadnezar, fjalë Perëndisë thotë që nuk i beson të syve. Edhe është e vërtetë. Që askush nuk do t'i beson të syve që në një zjarë të përmasave të tilla, të mund të shikoje jo më tre persona, po katër. Edhe personi katër, thotë Nebukadnezar, është në pamjen e një biri të njeriu. Vlezër modra, a nuk është e mrekullueshme, jo vetëm dhe thjesht besimi i këtyre tre drejtimeve, por fakti që Perëndia që ka premtuar që do të jetë me ne në çdo kohë, ishte aty në mesin e zjarrit. Dhe ndërsa mbreti i beson të syve, i thot njerëzve pranë tij, a shikoni edhe ju të njëjtën gjë që u shikoj? Kur ne qëndrojmë fort në situatat e vështira, në problematikat e mëdha, kur dhimbjet janë të mëdha, por ne vazhdojmë të lavdërojmë Perëndinë që të pushtetshëm, njerëzit manitë. Kur ata shikojnë që paqja jonë kalon përpej kuptimit të tyre, në një farë mënyre, një pjesë e mirë i jep lavdi pikërisht atij Perëndie që ka fuqizuar. E vëllezër e motra, më lejoni, para se ta mbyll, më lejoni të kujtoj diçka që është shumë e rëndësishme. Kur Nebukadnezari nxori nga zjarri, doli edhe njëherë në pa që zjarri s'kishte prekur asnjërin prej tyre. Flokët e tyre nuk ishin djegur, lëkura e tyre s'ishin, madje rrobat e tyre nuk ishin djegur, por një gjë ishte djegur prej atij zjarri. Prangat e tyre, litarët e tyre. Si për të treguar edhe njëherë që zjarri nuk ishte për gjë tjetër, vetëm se kishte purifikuar akoma më shumë besimin e tyre, duke huhequr tashmë çdo lloj limitimi që dikush mund të mendonte për ata njerëz. Perëndia i kishte thënë, unë do të jem me ty, edhe ata e kishin besuar. Dhe ndërsa u futën në furrën e zjarrit, panë që Perëndia ishte bashkë me ta. Prandaj, nëse pyesim çfarë ndodh në kohën e zjarrit, ne shohim dimensionin tjetër të besimit tonë. Prekim diçka të re që se kemi prekur kur më parë. Shohim Perëndinë se si është aty, bashkë me ne. Se si jep rrugën zgjidhjen në rrethanat për të cilat ne kemi menduar se nuk ka zgjidhje. Ndërsa e mbyllim të takim me njëri tjetrin, do doje që të kuptojmë se pavarësisht cila do të jetë situata në për cilën do të kalojmë, një gjë do të kemi të fjalë. Besimi ynë duhet të jetë patundur tek Perëndia gjatë.
A i tha nëse do të kaloni në për ujera, unë do t'jem me ju. A i tha nëse do kaloni në me, nuk do t'mpyteni, sepse unë do t'jem me ju. A i tha nëse do t'kaloni në sjarë, sjarë nuk do t'ju dje, e flakët nuk do t'ju konsumë. E jeta është një lëmë shimat zjarë, që përpike që të djejë andra tona edhe eci tona. Po këni parësysh një kjo, kër ne jemi me Perëndin, nuk do t'je tjetër, vetëse purifikimi i besimit tonë. Le të lutem. A Perëndin të falenderoj, që pavarësisht situatave në të cilat ne kalojmë. Ti Perëndin jetë pushtetshëm, jetë me ne në secilën prej tyre. Dhe ne të falenderojmë Perëndin që kur se kemi parë veten të vetëm. Dora jote mbrojtëse dhe udhkalimi që ti hapë, shtegu që ti na kalon, do të na nxjerrë në një situatë të re. E nëse gjërat nuk kanë lëvizur, përsëri Perëndijë të pushtetshëm, ne bashkohemi me shokët e Danielit, që thanë, edhe nëse, edhe sikur, përsëri, besimi mbetet tek ty, në emrin e Krishtit Jezus. Amen.